Janë 17 kandidat, 13 republikan, 3 demokrat dhe një partije të tretë që duan të garojnë për të parin e shtëpisë së bardhë në vitin 2024. Por shumica kanë mbetur në hijen e 2 kandidatëve që janë përballur edhe në vitin 2020, presidentit aktual Džo Bajden dhe ish presidentit Donald Tramp. Sondazhet e hershme të opinionit i nxjerrin të dy ata kokë më kokë. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes. Unë jam Valona Tela. Gara për presidentin e ri të Shteteve të Bashkuara është duke u nxehur. Republikanët po zhvillojnë debate për të zgjedhur kandidatin e tyre në mesin e 13 syresh, ndërsa presidenti Džo Bajden po përpiqet ta bindë elektoratin se përse është i denj edhe për një mandat. Bajden, 80 vjeç, ka qenë në politikë për më shumë se gjysmë shekulli. Guess what? You know, the only thing that comes with age is a little bit of wisdom. I've been doing this longer than anybody, and I guess what? I'm going to continue to do it with your help. Gjasat janë të mira, edhe pse jo e sigurt që Bajden të sfidohet nga paraardhësit i ish presidenti Donald Tramp, 77 vjeç. Sondazhet e opinionit e nxjerrin atë më lart se të gjithë republikanët e tjerë që synojnë nominimin e partisë për kandidat presidencial. Help is on the way. Joe Biden has abolished America's borders. We are going to restore and secure America's borders just like we had them before. Një sondazh i opinionit i publikuar nga gazeta New York Times dhe Siena College muajin e kaluar ka treguar se presidenti Biden është në pozitë më të favorshme se çka qenë një vit më parë, por në një përballje të re të mundshme me Trumpin, gara mes tyre do të ishte tejet e ngushtë. Sipas sondazhit, Biden dhe Trump do të ishin të barabartë me nga 43% të votave në përballjen hipotetike në vitin 2024. Kjo përkundër faktit se Trump është akuzuar se i kanë nxitur mbështetësit e tij të sulmojnë Kongresin më 6 janar të vitit 2021, ka bërë përpjekje të përmbysë rezultatet e zgjedhjeve më 2020 dhe aktualisht përballet me një numër padish. Gjatë presidencës së tij, Trump ka ndjekur politikën Amerika e para, e cila është karakterizuar me veprime të njëanshme dhe shpërfillje të alatëve tradicional. Trump ka kërcënuar se do të tërhiqej nga NATO-ja dhe se do të ndalonte ndihmën për Ukrainën, e cila së kohë përballej me një kryengritje separatiste të mbështetur nga Rusia. Ai ka urdhëruar tërheqjen e mira trupave amerikane nga Gjermania, dhe pse Biden më vonë ka përmbysur vendimin, si dhe ka folur në disa raste me admirim për presidentin rus Vladimir Putin. Thomas Kolvanja, themeluesi i Institutit Aspen me Sili këtu në Prag, thot për ekspozen se rikthimi i Trumpit në shtëpinë e bardhë do të ishte një gjë vërtet e frikshme. Sipas tij, ai garon me platformë të hakmarrjes kundër atyre që pretendon se ia kanë vjedhur fitoren më 2020. The scary part comes into the picture because he has now lots of experience from that first 4-year mandate, and he knows that he needs people in order to fulfill his kind of vision of authoritarian presidency. He needs completely loyal servants around him. And so he's going to be picking those if he wins elections in 2024. Sot, kur Evropa dhe Rusia janë në konflikt për shkak të Ukrainës dhe Putin bën vazhdimisht kërcënime të tërthorta për përdorimin e armëve bërthamore, çështja e angazhimit të SBA-s merr një rëndësi edhe më të madhe. Por perspektiva e një mandati të dytë presidencial për Trumpin ngre pikpyetje për kohezionin e aleancës transatlantike, për NATO-n dhe për luftën në Ukrainë. Analistët thonë se Biden e kupton në rëndësinë e aleancave dhe të lidhjeve të mira transatlantike, por jo edhe Trump. Për ekspozen flet Jeremy Shapiro nga Këshilli Evropian për marrëdhënie me jashtë. Donald Trump simply will, both in word and deed, not be willing to defend Europe in the way that American presidents typically have. I think we saw that in his first term, but he didn't really get very far with it. I think he'll get quite a bit further. He won't support, he may not withdraw from NATO, but he will make it somewhat empty. And that will mean that Europeans will have to step up and find an alternative concept
for their defense. It's not an ideal moment to do that, given where the war with Russia is and given the increasing power of China, but that is nonetheless where they'll find themselves. Trump ka thënë se do të jep të fund luftës në Ukrainë brenda 24 orësh, por nuk ka treguar se si. Për Shapiron nga Këshilli Evropian për Marrëdhënie me Jashtë, fitoria e Trumpit do të nënkuptonte më pak mbështetje amerikane për Ukrainën dhe më shumë trysni mbi Kievin për të bërë lëshime. I think that the Ukrainians will be forced into some sort of alternative arrangement, either making the kind of compromise peace with the Russians that they have been unwilling to make up till now, which will be probably quite punitive, or finding other sponsors in Europe, which I think is going to be quite difficult because none of the Europeans have the kind of capacity to do that individually, and they seem to have a lot of trouble doing it collectively. Rikthimi i Trumpit edhe do të mirëpritej nga disa në Evropë që kanë gëzuar lidhje të mira me të. Kryeministri hungarez Viktor Orban, i cili ka adopsuar institucionet e pavarura dhe demokratike të vendit të tij, ka shprehur mbështetje të hapur për ish presidentin amerikan. Rrjedhimisht ka shqetësime se fitoria e mundshme e Trumpit mund të japë frymë të re forcave antidemokratike në Evropë. Fitoria e tij në vitin 2016 i ka dhënë një shtysë të madhe politikës populiste evropiane. Këllvanjan nga Instituti Aspen thotë se udhëheqësit evropian duhet të përgatiten për perspektivën e kthimit të Trumpit në shtëpinë e bardhë. Sipas tij, retorika si ajo e presidentit të Francës Emmanuel Macron për një autonomi evropiane do të duhej të mbështetej edhe me masa konkrete. We will have to start thinking hard about some of the choices, especially in the realm of defense. For example, making Europe really not just economic and regulatory superpower, but also superpower in terms of national defense or European defense, defense of the European continent. So Europe will have to move in that direction. Nëse Biden dhe Trump përballen edhe në një palë zgjedhje, kjo do të ishte vetëm hera e dytë në historinë e Shteteve të Bashkuara që një president në detyrë përballet me ish presidentin që e ka mundur në zgjedhjet paraprake. Hera e parë ka ndodhur në vitin 1892. Këllvanja thotë se kjo rrethanë e rrallë do ta transformonte garën. Essentially, a referendum on both the Trump presidency, but also Biden presidency. Within that parameter, I would imagine that Biden is going to be arguing again that Trump is a danger to democracy, and he is going to be the one who saves American democracy. And Trump, the main election point is going to be that the election of 2020 were stolen, and now the United States has a chance to correct that. Në total janë 13 republikanë që garojnë për nominimin e partisë për kandidat presidencial. Në anën e demokratëve, përveç Bajdenit, janë edhe 2 kandidatë të tjerë. Një kandidat është po ashtu nga një parti e tretë. Kushtetuta e Shteteve të Bashkuara përcakton vetëm 3 kushte për të bërë president. Kandidati duhet të jetë së paku 35 vjeç, duhet të ketë lindur në Shtetet e Bashkuara dhe duhet të ketë jetuar në SBA së paku 14 vjet. Fituesin e përcakton ai që e fiton kolegjin zgjedhor, jo votën popullore. Në vitin 2016, për shembull, ish sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton ka fituar më shumë vota se Trumpi, por ka humbur garën në kolegjin zgjedhor. Ky sistem kompleks përbëhet nga një grup zgjedhësish të cilët përfaqësojnë secilin prej 50 shteteve të SBA-s dhe votojnë për presidentin. Tash për tash, e vetmja gjë e sigurt është se zgjedhjet do të mbahen në nëntor të vitit 2024. Vëzhguesit politik hezitojnë të bëjnë ndonjë parashikim për fituesin, sidomos pas befasisë që kanë sjell zgjedhjet presidenciale të vitit 2016. Shikues të nderuar, kjo ishte tëra për këtë edicion të ekspozes. Për të qenë të informuar në kohë reale me jetërehat e fundit nga Kosova, rajoni dhe bota, vizitoni faqen tonë në internet evropaelir.org. Na përcjellni edhe në llogaritë Radio Son në rrjetet sociale, Facebook, X, Instagram dhe YouTube. Bashkë do të takohemi sërish të premten e ardhshme, mirëmbëjtje.